Gjuha e deputetëve të Kosovës është rënduar së fundmi me akuza dhe ofendime mazhurancë opozit që kanë kaluar edhe në nivele personale. Seancët e fundit, ku është diskutuar për çështje të ndryshme, deputetët janë lëshuar në epitete si spiun, kriminele, hajn, kur janë drejtuar njëri tjetrit nga foltorja e kuvendit. Kjo gjuhë konsiderohet si shumë e rrezikshme, sidomos në këtë fazë para zgjedhjeve që mund të çojë edhe në dhunë. Shumë rëndësi që para procesit zgjedhur, pra deputetët të përmbohen nga sjellje dhe gjuhë jo e përshtatshme, sepse kjo mund të bërtet direkt edhe tek përkrasit e partive politike dhe kjo ta dëmtoj pastaj procesin zgjedhur, të shkojmë në zgjedhje me një atmosferë shumë të acaruar që mund të prodhoj incidente ndryshme. Kuvendi ende nuk ka miratuar kodin e sjelljes së deputetëve që parashikohen sankcione edhe për gjuhën, por edhe me rregulloren aktuale nuk ka dënime për deputetët me gjuhë jo parlamentare. Fatkeqësisht nuk ka pas as sanksionet mjaftueshme nga ana e kryetarit të kuvendit, i cili do duhet që në bazë të rregullorës të kuvendit të ndëshkonte deputetët që kanë përdorur gjuhë të tillë, ka vretje të shumta që parashë rregulloria deri tek përjashtim nga seanca. Tu i kam thonë se është spion i shërbisë. Së fundmi shumë diskutime ka pasur dhe se kush prej partive shqiptare ka bashkëpunuar me listën serbe. Një retorik e tillë me epitete tradhtar, kur flitet për bashkëpunim me komunitete pakic, konsiderohet se mund të dëmtoj Kosovën në sy të ndërkombëtarve. Kjo mund të dëmtoj procesin e integrimit të komunitetit serb në Kosovë, që Kosova e synon pra që shumë vite. Prandaj në këtë aspekt mund të them që deputetët nuk kanë pas fare kujdes me gjuhën, kanë dëmtuar shumë edhe reputacionin e kuvendit, por mund ta kenë dëmtuar edhe reputacionin e Kosovës në aspekt në raport me shtetet e tjera. Lëvizja vetëvendosje me 53 deputet tashmë është e varur nga grupi multietnik prej 8 deputetësh për të bërë kovrumin minimal për mbajtjen dhe kalimin e projekt ligjeve që kërkojnë shumicën e thjeshtë.